في المؤمنين الصادقين رجال Pyqe e cila vion, thot selamu alejku moji nderuar, nëse e din sigur që nuk do të kalon as para vetës në namaz me një vend. A prish pun nëse nuk ke sutra, dhe cila është dispozita e sutrës në istamë Allahu jush përblejtë. Sotra është për qëllim diçka të vihet para në ati që falë namaz, dhe këja është një sunet i braktisur në veçanti në mesin apo në treve tona, kur njerëzit bojnë namaz dhe nuk morin një sutre që pëngameri sallallahu alaihi sallem e preferon të që edhe e zbaton të pëngameri sallallahu alaihi sallem, si qdo her që u falte, apo shumice në rasteve që u falte pëngameri sallallahu alaihi sallem, vinë të diçka pra në ati që most kalon, dikush pran ati që tha pe Ameri sallallahu alaihi sallam, më letë për njeri unë ashtë të qëndron të banë durim, 40, se të kalon pran ati që ban namaz. Transmetu si adizit nuk e di, për fjallën 40, Pe Ameri sallallahu alaihi wasallam çka ja bashkan gjithë. Tha 40 vite, 40 muaj apo 40 javë apo ditë. Tha nuk e di, Pe Ameri sallallahu alaihi wasallam pra transmetuesi hadithit e ka harruar. A e ka pas për qëllim për e Allahut 40 vite, 40 muaj, apo 40 dit. Për këtë rësie, nuk i lejohet që njeri të kalon pran ati që ban namaz. Nga se asht një më i madh. Enveç an ti, nëse asht gjinia femrore, kena hadithet për sallallahu Ameri S.A.W. që gruja nëse kalon pran moshkullit duke u fal, i ja prish dhe namazin. Për këtë rësie, për e Allahut, preferon të që njeri ju kur ban namaz, të ndonë diçka që i thuet sutra, të venë për ati, që t'ja ban me shenja ti, i cili donë të kalon se ka njeri që falet, apo të merë një shtil, apo të falet pas një njeriut. Kjo preferuat, nga se pe jameri sallallahu isem kishte një shtag, apo një shkop, dhe kur dhuth tonë të e vënd të para ati dhe u falte pe jameri sallallahu isem në u dhtim, kur ishtë edhe nëse në kanshtë në u dhtim cili a vendim islamin bi sutrën, ka ndryshu mendimet e djetarve, disa e kanë obligue, kanë bëhë vajib, ndërsa shumica e djetarve konsiderojnë të preferuar pra sunet i fort, sunet i fort dhe unë anoj të ki mendim. Përshkak se për jameri sallallahu sëmë, shumica në raste e praktikon të sutrën, ndërsa ka disa raste që për jameri sallallahu sëmë nuk ka mur sutra, që me në abon me dije se nuk është obligim. Pra kjo preferohet të veprohet edhe nëse nuk kalon askush dhe je i sigurt me një vend, nga se kjo është një sunet nga sunetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye sikur që një grua e cila falet me një vend të mbuluar, duhet gjithashtu në namaz ta mbulon trupin e saj, sikur çka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe nëse ai është i si sigurt se askush nuk e shef duke u fal. Për këtë arsye, kjo është një sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që duhet të zbatohet nga se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka preferuar dhe ka urnuar Allahu azza wa më mirë